Mirë, jemi rikthyer në studio, do të flasim për të tjera zhvillime. Edhe pse lufta brenda llojit në partitë politike duket se ka njohur pikun e saj në këto 2 vjet, duket se tashmë ka nisur të rikthehen tek përgatitjet për zgjedhjet e 2025-s, duke nisur me çështjet e kodit zgjedhor. Gjatë ditës së djeshme ka pasur një tryezë për sistemin zgjedhor, ndërkohë që pak kohë më parë ne kemi dëgjuar rikthimin e diskutimit nga Zoti Basha sa i përket listave të hapur, vettingut të politikanëve apo edhe votës emigrantëve, e cila edhe pse kërkohet, premtohet vazhdimisht, ende nuk është një realitet. Do të flasim për këto nisma, do të flasim edhe për zhvillimet politike në vend. Me mua në studio është Rezart Ksupi, përfaqësues i Gjori Partisë Demokratike. Zoti Ksupi, mirë se erdhe. Duket se sa herë afrohemi afër zgjedhjeve, ka gjithmonë domethënë ndryshimi i kodit zgjedhor, sistemit zgjedhor, listat hapura, listat mbyllura, na është bërë deja vu i njëjti debat. Paka shumë, megjithëse kësaj radhe ka një të mirë, po flasim goxha herët në krahasimisht në gjithë herët e tjera. Domethënë, të paktën kësaj radhe diskutimi po fillon diku ke një periudhë më shumë se një vit e gjysëm përpara procesit zgjedhor. Ky është zhvillim pozitiv. Po sa i mundur është? Nuk është se nuk është i mundur. Kini parasysh një gjë, ideja e listave të hapura është një ide që ka të paktën 3 vjet që zhvillohet. Kemi pas një qasje të pjesshme për listat e hapura, po që nuk është pranuar ose më saktë në kohën kur ishte komisioni i fundit, reforma e fundit në çështjet zgjedhore nuk u pranua gjithësisht dhe ngeli një hibrid duke përfshirë Hersin që ishte një formë listës hapur, por që i cili caktonte një prag, caktonte një prag numerik i të domosdoshëm për të kaluar ose për të fituar. Me vendimin e gjykatës kushtetuese pragu numerik është hequr, megjithatë është nevojshme që në ligj, dhe në kodin zgjedhor, bëhet një ndryshim i fundit që lista të jetë krejtësisht e hapur, do të thotë që të votohet jo vetëm për subjektin politik, por të votohet edhe për individin. Ky është një parim të cilin Partia Demokratike e ka zhvilluar në kohë, do të thotë nga viti 2020 me Komisionin e Famshëm të Reformës Zgjedhore në atë kohë është artikuluar si kërkesë, kërkesë që nuk gjeti konsensusin, që të kalonte në formën të cilën mendoi. Është një prioritet, le të themi, që ne kemi pasur gjithmonë dhe kërkojmë që kësaj radhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore, ka një Komision të Reformës Zgjedhore aktualisht ekzistent dhe funksional, është paraqitur si propozim dhe në Komisionin e Reformës Zgjedhore, që listat të jenë krejtësisht hapura dhe të nështrohemi një votimi të drejtë për drejtë të votuesit për deputetin. Po, por, kjo diskutua edhe më parë, siç e thatë, ishte partia që ka shumicën që ishte kundër kësaj gjëje. Pse duhet të ndrojë mendim sot, kur është edhe më e gjithë pushtetshme? Dëgjojmë, politikisht, çështja e gjetjes së të mesme me të vullnetit ose gjetjes së dakordësisë vullnetit është proces. Nuk mund të arrijet vullneti në një moment caktuar. Ajo që kërkohet të arrijet është e para punës artikulimi më i qartë i idesë, krijimi një konsensusi poshtë në bazë, që ky konsensus poshtë në bazë pse të krijojë atë që është presioni pozitiv, qoftë edhe për majorancën, që majoranca të pranojë një element që në gjykimin e gjithë pandemisë. Konsensusi në bazë të konsensusi qytetar, dëshira e qytetarëve për ta bërë këtë gjë. Politike, dëshira e qytetarëve, do të krijohet një grupim interesash të tilla që të krijojë këtë që është konsensusi pozitiv dhe pastaj presionin pozitiv dhe majorancës, majoranca në një debat të përbashkët të pranojë një marrëveshje ose një shprehje vullnetin për ta bërë ndryshimin në reformë në kodin zgjedhor. Por kundërshtuesit e listave të hapura nxitën ndoshta jo pa të drejtë pretendimin se me lista të hapura i bie që ai që ka më shumë lek, që është më i fortë, që ka edhe rreth më të madh influence, të jetë ai deputeti. Esmeralda, dhe jo ai që ka mendjen apo ofertën më të mirë. Keni parasysh një gjë, kur bëhet fjalë për një sistem politik dhe një sistem zgjedhor. Sistemi zgjedhor është pjesë e gjithë infrastrukturës mbi cilën ndërtohet shteti. Do të thotë nuk është një element i veçantë, cilin ne mund ta ndërtojmë si të na pëlqejë dhe pastaj ata shohim me gjithë. Është pjesë e infrastrukturës shtetore. Duke qenë pjesë, duhet i përshtatet atyre që janë mekanizma. Nuk ka një sistem të mirë apo të keq. Thonë asnjë nga sistemet, gjithë sistemet kanë të mira dhe veta, kanë dhe anët e tyre negative. Dhe sistemi aktual ka të mira dhe veta, por ka dhe anët e tyre negative. Thonë çështja është, nëse do të vlerësojmë që pushteti i kryetarëve të partive është më i rëndësishëm se sa elementi tjetër pozitiv që kanë listat e hapura që japin mundësinë që ti të fusësh element të rinj. Do të thënë, të dy kanë, edhe sistemi aktual ka të meta, sa duash, pafund ka të meta.
sepse sot kemi krijuar disa çështje vullneti, kalon tek vullneti politik se çfarë do të bësh. Do të gjetur një balancë ndërmjet asaj që janë të mira të njëri sistem dhe të këqijat e sistemit tjetër. Duke gjetur këtë balancë, arrijet në atë që është përfundimi më i mirë i mundshëm në atë moment. Në një moment tjetër, nëse do të ishim në nivelin e një qytetërie, themi të nivelit të Danimarkës apo të Suedisë, sistemi elektoral do të ishte shumë i mirë, sepse nuk do të kishim individ që kanë tendencën të jenë autoritarë dhe ushtrojnë pushtetin kryesisht në vetë të parë. Në qoftë se ne do kishim kryetar partie që do të mendonin për te unit apo për te pushtetit personal, sistemi aktual është shumë i mirë. Në momentin që kemi kryetar partie të cilët kanë tendencën të centralizojnë, të kenë figura autoritare, atëherë duhet të shkëputemi nga kjo, sepse ky sistem po na provon këto gjëra që kemi aktualisht. Kështu që duhet ndoshta duhet bëjmë një ndryshim, të dalim të provojmë një sistem të ri, do të ketë tmetat e tij, patjetër. Por këto tmeta duhet e parapunës e kemi një sistem që është problematik. Këtë sistemin hajde ta shikojmë nëse është e mundur ta korrigjojmë. Të këto tmeta ti zhdukin. Duke qenë se partitë tona nuk e kanë të mundur të demokratizohen së brendshmi, sepse nëse partitë do të ishin brenda tyre të demokratizuara, nuk do të kishin problemin e kryetarëve autokratë që caktojnë gjithë listën e deputetëve. A mjafton vetëm listat e hapura pa pasur edhe një paketë tjetër nga mbrapa, për shembull sistemi proporcional rajonal, rajonal kombëtar, është një miks gjërash. Se Kosova e ka, po e ka. Absolutisht, po është një miks gjërash. Nuk është vetëm sistemi në vetvete, nuk është vetëm lista e hapur në vetvete. Lista e hapur duhet të shikohet ose të vlerësohet në raport me sistemin. Do të thonë me sistemin proporcional rajonal, proporcional rajonal me këto rajone që kemi apo me rajone më të pakta, proporcional kombëtar, majoritar apo proporcional i korrigjuar, majoritar i korrigjuar. Do të thotë duhet parë lista e hapur duhet parë në raport me sistemin dhe mbi të gjitha duhet parë, do të thonë vlerësimi jon që bëjmë aktualisht është nevoja kryesore që ne kemi për post gjithë listave të hapura sistemit, do të thonë është që të fillojë një proces ligjor i demokratizimit të brendshëm të partive politike. Do ne kemi ligj për partitë politike që daton vitin 2000, është krejtësisht i vjetruar, nuk reflekton atë që janë zhvillimet në këto 23 vjet në subjektet politike në Shqipëri, dhe ky ligj duhet të riformuluar dhe riformatuar në mënyrë që ajo që nuk ndodh vetveti ose brenda strukturave të detyrohet me ligj. Në një farë mënyrë, kur ne shikojmë që ka probleme që nuk po zhvillohen, në partitë politike kanë ngecur, kanë krijuar një stad nga i cili nuk dalin dot përtej. Do ne kemi po të marrim në spektrin politik të gjitha partitë politike, të gjithë kryetarët e tyre kanë mbi 10 vjet. Që do të thotë procesi i demokratizimit të brendshëm dhe ndryrimit të brendshëm të elitave nuk funksionon. Atëherë kjo duhet të rregulluar me ligj. Vullneti i shoqërisë është që këto njerëz që nuk e bëjnë vetiu partitë politike, ta bëjmë me ligj. Dhe ky ligj bashkë me ligjin për listat e hapura, bashkë me rregullimin e kodit zgjedhor lidhje me sistemin proporcional, do të çonte në një ndryshim rrënjësor të vetë sistemit. Dhe do të prodhonte ato që ne me kaq zë i deklarojmë elitat e reja, çarkullimin e elitave, liderët e rinj. Kjo është mënyra e të prodhuar. Por prapë, nëse nuk do ketë vullnet, do i gjejnë ato mekanizmat ato çarjet e ligjit. Absolutisht, por problemi nuk është nuk do ngrysim sonde ndark dhe do ngdhihemi nesër mëngjes do jetë diçka e rregulluar. Është një proces. Procesi kërkon që ti të vësh një tull sot, një tull nesër, një tull nesër. Do të thotë, duhet të ecim gradualisht. Kemi provuar që ndryshimet e menjëhershme dhe rrënjësore nuk prodhojnë asgjë të mirë. Duhet që ndryshimet vinë gradualisht. Do të thonë, shoqëria evolon së bashku me ligjet e saj, së bashku me strukturat, së bashku me partitë politike. Evolon shoqëria, problemi është se tu ka evoluar shoqëria, por nuk kanë evoluar partitë politike. Po shoqëria është në nivel ka arritur sot nivel më të lartë sesa niveli i brendshëm i partive politike. Kjo është ajo gjë që duhet të reflektohet. Duhet të arrijmë në nivel barazie. Cila nga shoqërit ajo që jeton këtu apo që jeton jashtë shtetit? Po bash, pse të dyja bash, dëgjoj, thonë nuk është flasim për mesatare, nuk flasim për, thonë nuk mund të themi që është njerëz që jetojnë në Tiranë kanë të njëjtin mentalitet me njerëz që jetojnë jashtë Tiranës. Po flasim për një mesatare të mundshme. Referendumi është mekanizmi duhur që e lejon, sepse ne kemi parë shumë nisma për referendum, por që asnjëra nuk ka shkuar dot deri në fund, nuk është konkretizuar. Duke marrë shkase edhe nga zoti Shabani që shkoi më njëherë të marr formularin dhe të nisë këtë, është thjesht një presion që mund t'i bëhet aktorëve kryesor apo është e mundur të bësh një referendum? Shqipëria ka një problem në sensin e referendumit. Faktualisht ka një draft ligj në parlament që është në proces shqyrtimi. Ne i referohemi dispozitave që janë ende në fuqi që janë ato të kodit zgjedhor të vitit 2003. Që fatmirësisht kanë ngelur në fuqi pavarësisht se vetë kodi është abroguar. Problemi i referendumit në Shqipëri është e parapunës se referendumi kërkon një pyetje të drejtë për drejtë dhe përgjigje me po me jo, që do të thotë ti nuk mund të shtrosh çështje që janë teknike.
Nëse do të shkonim në një pyetje për referendum, do të ishte sikur do të ishte pyetja që i adresojmë njerëzve. Do të kërkoni ju sistemi proporcional rajonal apo sistemi proporcional kombëtar. Të pyetja do të ishte me po ose me jo. Në këto kushte bëhet e vështirë që ti të adresosh çështje që janë çështje teknike. Të çështje teknike janë detyrimisht duhet kalojnë nëpërmjet ligjit. Do të thonë referendumi përcakton ose është një mënyrë me cilën ti krijon bindjen se kush është kahu i përgjithshëm nga duhet shkosh, por ti nuk mund ta detajosh këtë kah. Problemi i dytë që ka referendumi, që referendumi kërkon pjesëmarrje masive. Që ti sot të kalosh një projekt apo një kërkesë në referendum, duhet që të votojnë pro 50% plus një person i listës së zgjedhësve. Shqipëria ka një problem praktik, që në listën e saj zgjedhësve ka mbi 800-900 mijë vetë që nuk janë rezidentë Shqipëri dhe që nuk vinë votojnë. Ne sot kemi normën mesatare të votimit, kemi diku ke 55-56%. Që do të thotë, gjithë këta që janë rezidentë Shqipëri duhet të vinë të votojnë dhe të votojnë pro. E kuptoj. Do të bëhet krejtësisht, do të thënë le të themi në terma praktik është pothuajse afër të pamundura, se duhet të kishte një konsenzus shoqëror të jashtëzakonshëm, një angazhim shoqëror të jashtëzakonshëm që të prodhonte pastaj këtë produktin. Do të keni parasysh një pjesë e njerëzve, edhe në rastet e referendumit, do të orientohen në mënyrën e votës nga partitë e tyre politike. Siç ndodh çdo gjë. Këto kushte mjafton që njëra nga partitë e mëdha politike të thotë mos dilni të votoni, nuk është çështja votoni kundër, mos dilni të votoni, do të ishim kushte një dështimi katastrofik. Do në referendumi nuk është një mjet për të krijuar ose më saktë, iniciativa për referendum është një mjet për të krijuar konsensus ose për të ngritur ose për një farë presioni pozitiv nga ose dhe për të bërë një çështje të diskutueshme. Do duke ti është duke mbledhur firmë për referendum, ti kontakton shumë njerëz dhe këta njerëz fillojnë krijojnë thënë diskutohet gjëja. E kuptoj. Mos ngeli gjëja e diskutuar vetëm në kuadrin e partive politike. Të dalim pak jashtë spektrit partive politike. Tjetër çështje që diskutohet shumë është çështja e votës e emigrantëve. Pse është kaq e vështirë që Shqipëria të ketë votën e emigrantëve? Kur e ka edhe Kosova? Atëherë ka dy aspekte, është aspekti ligjor, dhe aspekti ligjor i votës emigrantëve është zgjidhur, do të thotë ligji e përcakton që emigrantët kanë drejt të votës dhe problemi ka ngelë në çështje teknike. Do të thotë sot është Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i cili nuk ndërmerr hapat që duhen procedural për të rregulluar procesin e votimit të emigrantëve. Në çështjen e votimit të emigrantëve duhet është çështja është shumë teknike dhe teknikisht kërkon disa zgjidhje të ndryshme. Dhe mund bëhet votimi emigrantëve me postë, mund bëhet votimi emigrantëve në vendet ku ata jetojnë, dhe mund bëhet dhe votimi elektronik emigrantëve. Porimin kushte çështjes teknike nga ana ligjore nuk ka pengesë. Ligji ka qartësuar që emigrantët kanë të drejtën e votës. Tash jemi në fazën teknike kur institucionet përkatëse në rastin konkret. KQZ-ja duhet ndërmarrë hapat praktik për ta zgjidhur çështjen në anën formale. Do thotë që ti emigrant vish të votosh, do të jetë zgjidhur mënyra se si do të votosh, se ku do të votosh, dhe ajo që është një kak nevojë që zgjidhet nga ana ligjore dhe që është pjesë e diskutimit që do të bëhet dhe për sistemin zgjedhor, është e drejta e përfaqësimit të emigrantëve, do të thotë nuk mund t'i kërkojmë këtyre njerëzve që të vinë të votojnë dhe të mos të japim një përfaqësim. Ktu ka dy rryma që diskutojnë, dhe është rryma nëse mund të krijohet një kolegj veçantë ose një zonë veçantë elektorale për emigrantët, që ata zgjedhin deputetë që përfaqësojnë ata, ose nëse ata për ata do të jepet një kohë e caktuar në parlament. Këto janë dy çështjet që duhen zgjidhur ligjërisht, sepse nuk mund t'i kërkojmë emigrantëve të vinë të votojnë, është gjë shumë e mirë. E kuptoj, po pse nuk mund t'ja kërkosh? Në fund të ditës që ajo që do të qeveriset është ky territori jon këtu brenda. Shumë dakord. Nuk ka lidhje me çfarë bëjnë ata në Franca, në Gjermani, në Amerikë. Dëgjoj, do të thotë këtu kemi ka një debat. Do të thonë fatmirësisht emigrantët shqiptar kontribuojnë 8% në GDP-n e Shqipërisë. Nëpërmjet remitancave, do të thonë sjellin të ardhur dhe investojnë në Shqipëri. Dhe investimi në Shqipëri ndahen në dy forma, do qoftë nëpërmjet investimeve direkte në subjekte tregtare, zhvillim aktivitetesh, që edhe ndikimin nëpërmjet blerjes së aseteve dhe krijimit pasurive të palueshme në Shqipëri. Që do thotë, këta njerëzit jo vetëm jetojnë atje, por kontribuojnë në ekonominë financiare të vendit. Kështu që në këtë pikë, është, më thënë, ata kanë interesa të ndryshme nga njerëzit që jetojnë në Shqipëri. Dhe për këtë arsye do të ishte ndoshta do të ishte më logjikshme që të përfaqësohen nga një trup e ndryshme deputetësh. Do të kërkoj vetëm pak ndjes, shkojmë pak tek Zoti Rama duke diskutuar për reformën në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës. Plot që është karakteristika numër 1 e personave që futen në një mision jo për të bërë misionin, apo e personave që dhe kur duan të bëjmë punën, janë ignorant që nuk dinë se si të bëjmë atë punë, ka bërë që ne të trashgojmë një situatë katastrofike. Më katastrofikja
në Europë pa diskutim, po nuk e di se me çfarë vendesh dhe në cilat kontinente të tjera ajo situatë mund të krahasoj. Pa diskutim që është bërë shumë përpjekje. Askush nuk mund ta mohoj këtë. Por askush nuk mohon dot që sot ne jemi në kushtet kur nuk mund të themi se kemi arritur atë që duhet. Për kundrazi, kemi parë parësyve tanë të ndodhin çudira mbas çudirash me pronat e shqiptarëve. Dhe pa diskutim që aktori kryesor i gjithë kësaj historie të zymt është korrupsioni, paraja, por ajo shpreha kur generali shkul një mollë, ushtarët marrin gjithë pemën, ka bërë që për shkak se influenca politike mbi kadastrin e deputetëve, e kryetarëve të bashkisë dhe e të gjithë të tjerëve me radhë ka qenë shumë e pranishme, atëherë të tjerët kanë bërë 1000 fishin e asaj që kanë qenë të detyruar nga lidhjet miqësore, nga lidhjet familjare, nga lidhjet klanore, nga lidhjet e gjithë farlojshme t'i bëjnë për njërin apo për tjetrin. Dhe unë dua ta them me gojën plot dhe me kokën ullur se sot është dita për t'i kërkuar një ndjesë shumë të madhe në emër të Partisë Socialiste, të gjithë atyre shqiptarëve që kanë kaluar në zinxhirin e torturave në kadastër. Dhe kjo ndjesë është ndjesa e kryetarit të një partie fajtore. Dhe natyrisht nuk është e gjithë partia, por është udhëheqja e partisë në radhë parë, që ka dhënë shëmbullin më të shëmtuar për gjithë të tjerët. Që u ka thënë të tjerëve se kjo bank është një han me 7 porta, ku nga porta kryesore futen udhëheqësit, pasaj nga portat e tjera futen të gjitha llojet e kategorive. Dhe ndryshe përmendi fjalën kërcënime. Është e vërtet që kadastra është institucioni i vetëm në Republikën Shqipërisë që bashkëjeton me kërcënimet. Kërcënime nga të katër anët. Dhe kjo ndjesë sot është një ndjesë që mezi kam pritur të vi ditë ta bëj, por nuk e kam bërë më parë, sepse e kam ditur që e nesërmja do vazhdoj të jetë njësoj. Dhe nga që kam menduar këtë ndjesë, sa herë kam menduar për kadastrën, mezi kam pritur që të vi dita që unë të them për para gjithë shqiptarëve këtë që do them tani. Ditën e hënë, në datën 3 korrik, kadastra nuk është më e aksesueshme për publikun dhe për askën tjetër. Nga hëna në 3 korrik, askush nga ju nuk mund bëj asgjë në kadastër. Dhe do juftohet ta provonit dhe të shikoni që nuk do arriti do të bëjë. Pse? Sepse askush brenda kadastër nuk do mundet do të t'ju përgjigjet. Edhe sikur doj. Asnjë nga kushurit që keni futur në kadastër
asnjë nga miqve që keni futur në kadastr. Asnjë nga ata cilët janë futur në kadastr se me Demek kanë dhënë jetën për Partinë Socialiste, nuk do të përgjigjet dot. Pse? Se s'do ketë gjendor. Nga e hëna trekorik, kadastra do të jetë një makineri digitale. Dhe punojësit aty brenda, të cilët një pjesë e them me shumë kënaqësi kanë filluar të kërkojnë largohen, se nuk kanë më asnjë mundësi të bëjnë asgjë tjetër përveç se të bëjnë punën e tyre përpara një kompjuteri, nuk e devijojnë dot në asnjë drejtim sipas dëshirës. Nga ëna tregorik nga kadastër nuk mund të ketë më zgjidh ti se kujt do t'i shërbesh, nuk e zgjidh dot. Nga ëna tregorik punojësi i kadastrës në Shkodër do të ketë përpara në kompjuter si t'ja nxjerr algoritmi raste për trajtuar për një pronë në Delvin. Punojësi i kadastrës në Gjirokastër do t'i dalin në kompjuter për trajtuar rastin e një pronë në Tropoj. Dhe askush nuk do të gjej dot fillin se si trajtohet prona përveç makinerisë digitale që do t'i përgjigjet përmes një sistemi elektronik kërkesat e qytetarëve. Qytetarëve u bëj thirrje mos shkojnë më në kadastër se nuk i pret më askush. Njësoj siç nuk shkojnë në bankën e shtetit se nuk i pret njeri, edhe në kadastra në shtetit nuk ka për t'i pritur më njëri. Kadastra është një dritare për mes i Albanis. Kaq. Aty bëhen aplikimet, aty meren përgjigjet, aty vjen dokumenti me vullën elektronike, me nënshkrimin elektronik, i pa ndryshushëm, i pa manipulushëm, i pa tjetërsushëm. Dhe jo vetëm kaq, por sistemi do të jetë i tillë që çdo njeri i interesuar për të marrë përgjigje do të shohë se ku është ecuria e procesit. Është dashur një punë kolosale për të ardhur deri këtu, sepse që një makineri e tillë përgjigje duhet që dhëna të ketë të disponueshme. Arkivat e kadastrës të mbushura me letra, tani më nuk janë më të aksesueshme dhe askush nuk mund të shkoj të marrë një letër, të heqë një letër, të fusi një letër, të marrë tjetër një pronë, të fusi pronën dikujt tjetër, gjëra që kanë ndodhur historikisht, sepse tani më revolucioni digital i kësaj faze ka përfunduar. Do ketë për një periudhë kohe jo shumë të gjatë probleme, ngjecje, ankesa, gjitha këto njësoj si atëherë kur ne mbyllëm sportelet dhe vum sistemi në punë, që thanë që kjo do kolapsoj Shqipërinë sepse pensionistët zdin, sepse fermerët zdin, sepse ata zdin, se këta zdin, në fakt, njerëzit që nuk kanë mundësi të kapin për krahu deputetin, njerëzit që s'ka mundësi të kapin për krahu kryetarin e bashkisë, njerëzit që s'ka mundësi të kapin për krahu krushkun e pushtetshëm apo vjerrën e fuqishme, e kanë atë zgjidhjen e tyre dhe ata janë përdorusit më të rregullt të të gjithë platformave digjitale. Kur ne kemi bërë për herë të parë aplikimin pa dokumenta për subvencionet në bujqësi në rrugë digjitale dhe na u tha që ky do të jetë dështim, kemi pasur numrin më të lartë të aplikime. Aplikime dhe nga majet e maleve ku rrinë barinët, që në përndryshe e kanë të pamundur të zbresin malin, e të shkojnë të gjenë zyrën, e të takohen atje me personazhin që i thotë të mungon kjo letër, të mungon ajo letër, hik prapë në mal, merri Adeles letrën, bjerë poshtë. Kështu që në këtë aspekt, unë jam i bindur që ky është shërbimi më i madh që ne i bëjmë në gjithë këtë proces qytetarëve të Shqipërisë, që ju nxjihet jeta për të rifreskuar një tillë pronësie. Se në Shqipëri është shpikur rifreskimi. Pra, ti ke një pronë, ndërkohë që
Ndërkohë që një certifikat e para 300 vjetëve në një shtet tjetër të mjafton, këtu duhet a rifreskosh atë që ke marrë para 3 muajsh. Rifreskim. Dhe për një rifreskim, ti duhet përzhitesh në të gjitha flakët e ferrit që të marrësh atë rifreskimin. Vula e njom. Drejtoria tha, kemi arritur një sukses të madh. Kemi mbledhur vulat e njoma. Sepse vulat e njoma ishin si armët. Armët në brezin e atyre që mbasi hapën depot e ushtrisë, u shpërndan në gjithë Shqipërinë. Vulat e njoma. Dhe njeriu që pronën e ka nga Stërgjyshi, duhet të varej nga vula e njom. E dikujt, pa din, pa iman, pa fe, pa dhe. Nuk e di sa turp i vjen juve, mua vjen shumë turp. Më vjen jashtëzakonisht turp. Që të mendoj se çfarë kanë hequr njerëzit. Dhe më mjaftojnë vetëm historitë që kam dëgjuar vetë. Njerëz që çojnë mesazhe, që unë pastaj ja u kaloja punojësve, drejtuesve, dhe pastaj mbas X kohë, mesazhi përsëritej, çështja si ishte zgjidhur, po si kosh se ka një kështu, se ka një ashtu, se është një ashtu, është një kështu. Pa llogaritur këtu krimin e madh të AMTP-ve. Letrave të dhëna rrugve, deri para pak kohë, jo për tokë bujësore, po për shkëmbinj, për shkrepa, për ujin e detit. Gjëra të tmerrshme që ne i kemi trashëguar pjesën më të madhe, por që nuk është se nuk ka ndodhur edhe më pas. Kam parë detin të kufizuar si pronë, e patundshme. Që të mos them që letrat që janë rrugëve në formën e ankesave, kërkesave, njohjeve, stërnjohjeve, janë dy fishi i sipërfaqes Republikës Shqipërisë. Shqipëria ka 28.000 km katror, pretendime për pronë janë 20.000 km katror. Dhe nga që s'kan ku futen në ardhën e Shqipërisë, janë mbi njëra tjetërën. Dhe prandaj në mbi një pronë gjen tre palë pronarë në për këto letrë. Mirë, vazhdojnë në këtë komunikimi Zotit Rama për reformën në Agjencinë Shtetërore të Kadastrës, shumë kritik me deputet, me ministra, me kryetar bashkish, me udhëheqës të Partisë Socialiste, të cilët i ka akuzuar për gjithçka ka ndodhur në kadastër deri më tani, apo në zyrat hipotekore, si që njohin shumica ndërmuese shqiptarve. Vazhdojnë të kemë në studio Rezart Ksupin, një koment për... Jo, kryeministri ka gjithë drejta dhe kryeministri nuk është asë kryetari Partisë Socialiste, deputetët nuk i ka ti, struktuat e Partisë Socialiste nuk i ka ti, gjithë ta njërës dhe që sillen keqë, nuk kanë lidhje me kryeministri. Shqy që ka gjithë drejten e dynjas që të thotë që shqipë se ka ndodhur këto fenomene dhe unë sot për e regulloj. Jemi në kushtet e absurditetit në ferë. Një kryeministri i shtetit deklaron që deputetë partisë me cilin a i qeverisë, janë deputetë që ushtrojnë presion në bikadastrën, që shkelin ligjin, që kërkojnë favore, dhe në fund ditës e kalujem vetëm e këshumë. Një më falë. Kërmjës nuk ka përgjësi për asgjë që ndodhë. Mojnë që nuk ka përgjësi e se për ndodhë. Një riu më i lumëtur në këtë Shqipëri. Ndikimi paligjshëm, punësimi paligjshëm, kushërinjsh, nuk janë vepra penale? Janë gjitha vepra penale, po në këtë rast jam mendoj me një kërkes për falje nga ana kryeministrit. Pamërësish fakt që kryeministri ka qenë djeni gjithë tyre fenomeneve që kanë ndodhur, nuk ka bërë kalëzim penal, po përveç se në fakt nuk ka bërë kalëzim penal, dhe kjo është historinë vete, nuk ka ushtruar kryetarin e ti, autoritetin e ti të cunguar si kryetari Partisë Socialiste, në nërishë këto fenomenet mos ndodhme. Kryeministri është
super në regull, me ligjin, me moralin, politikisht, nuk ka asnjë problemi. Ka të gjithë drejtën që thotë që kërkoj falje, thotë se këta të këshinti kanë bërë këtë gjëra, po unë nuk e dija. A zgjidhet gjithçka çfarë ka ndodhur në hipoteka, po i them hipoteka se kam përshtypjen qytetarët e lidhen më mirë se sa kadastër. Gjithçka çfarë ka ndodhur mbi vendosje, marrje pronash, ka gjyqje të pafundme, procese gjyqësore nëpër gjykata thjesht me kalimin në proces digital. Jo, procesi digital nuk është se zgjidhet çfarë ka ndodhur, se këtu duhet ndajmë diçka. Ka ndodhur janë 30 vjet që prodhojnë këto efekte. Ajo që ndodh me procesin digital është se shkëpusim në një farë mënyrë faktore njerëzor. Do të thonë ajo që ka ndodhur vazhdimisht nëpër hipoteka është që faktori njerëzor ka ndërhyr për të deformuar atë që do të ishte përfundimi. Po prap ato dokumentet faktori njerëzor do të jetë gjë që do të prap, po problemi është kësaj radhe është e pamundur gjithë të bëhet lidhja ndërmjet kërkuesit dhe ofertuesit. Do të thonë kjo do të jetë ajo që deklarohet paktën, që pretendohet që me këtë e zgjidhëm, nuk do kemi mundësi të gjejmë se kush e bën atë dosjen time. Por ata që e kanë pësuar, nuk është se ju ofrojnë ndonjë zgjidhje. Do të vazhdojnë të zgjidhin gjërat me gjykat. Kur të bëhen funksionale. Por aq sa janë. Kohë ka, prona ka një të mirë, nuk zhduket, është aty. Njerëz dhe vdesin, po kjo është sekondare. Dua dhe një koment fundit sa i përket problemeve në Partinë Demokratike, duket se s'kanë fund, probleme me rithemelimin, probleme të brendshme. Konstatimet për Partinë Demokratike nuk ka probleme. Partinë Demokratike ka filluar një proces të organizimit të zgjidhje për kryetarin e partisë. Që kontestohet nga një grup deputetësh. Është çështje këndvështrimesh dhe qëndrimesh në lidhje me procesin. Secili ka drejtën e të shprehë mendimet e tij. Partia Demokratike është e themeluar mbi të drejtën e lirisë së shprehjes mendimeve dhe të fjalës. Por aq kohë sa proceset vazhdojnë rrugën e tyre normale, strukturat kolegjale të partisë vazhdojnë të mblidhen dhe të marrin vendime, ta drejtojnë procesin dhe ta administrojnë procesin. Nuk mendoj që kemi ndonjë ngërç apo ndonjë situatë. Legjitimiteti i strukturave është vënë në dyshim. Legjitimiteti i strukturave që vjen në dyshim me akte, nuk vjen në dyshim me shprehje mendimesh. Do të thonë, nëse ka një problem lidhje me një vendim që merr një strukturë duke pretenduar që kjo strukturë nuk është legjitime, personi, grupi i individëve që kanë këtë qëndrim, adresojnë, partia ka një gjykatë të brendshme e cila mund vlerësoj nëse këto vendime janë përputhje me statutin, nëse strukturat janë legjitime etj. Thënë nuk mund të qëndrojmë në kushtet e vlerësimeve personale. Do të thonë mund të kemi një qëndrim personal shumë të ndryshëm nga ai që është qëndrimi i strukturave të kolegjale të partisë, por nëse kam një tillë, na adresoj atë që është gjykata e brendshme e partisë, gjykata merr një vendim dhe vendos pastaj në fund ditës. Po sa e pavarur është kjo gjykata e brendshme e partisë për ta vendosur këtë? Po tashu do shkojmë pastaj do shkojmë ke gjykata civile, dhe ajo gjykata civile është po prapë e pavarur, do institucionet janë institucione dhe shprehen me vendime, nuk eci me pare gjykimin që ky institucioni është i varur i pavarur. Sa shu dhe ai që e bën kërkesën mund të jetë i varur. Do duke qenë se nuk i hym kësaj ti debati, institucioni është institucion, del me vendim dhe vendimi respektohet. Faleminderit shumë që ishe me ne. Kënaqësi.